Pas shërri të bushëm me menagerin e ti, Jetmir Agajn, artistin nga Kumanova Bardhi, duket se tashmë i ka vënë gjërat në vijë dhe i është rikthyer normalitetit. Sa ka që romanca me Sara Jordanin vazhdon dhe ata kanë një raport shumë të afërt me njëri tjetrin. Bardhi është rikthyer edhe në rrjetet sociale, për të cilat më herët u shpreh se për shkak se deri pas daljes nga Big Brother VIP ishin në menaxhim të Agajt, do të krijonte një profil të ri. Por jo, me sa duket ata kanë patur një marrëveshje dhe Bardhi është rikthyer në faqen e tij të vjetër zyrtare të Instagramit. Këtë rikthim ai e bëri me një dedikim për Sara Jordanin, teksa shprehet se i është dashur pak kohë pushim pas zhurmës në rjet për daljen e tij nga Big Brother VIP. Në postim ai shkruan: Bardhi përsëri me ju, ju kërkoj falje për pata nevojë për pak kohë pushim. Faleminderit të gjithëve për gjithë përkrahjen dhe pozitivitetin. Ju dua shumë. E ti Sara Jordani i arsyeja pse marr frymë.